Festivali i muzikës popullore Kosovare Këndon është planifikuar të mbahet me 28 nëntor, Sabri Pajaziti, përfaqësuesi i Drejtorisë së Kulturës, tha se audicionet për festivalin tradicional do të fillojnë të shtunën në Galerinë e Arteve. Në fund të muajit tetor ne veç kemi filluar, kemi hapur audicionin që tradicionalisht publikojmë për thirrje për gjitha gratë dhe vajzat që janë të interesuar të marrin pjesë në festivalin Kosovare Këndon. Natyrisht promotori gjithë i festivalit është ansambli i Kastriotit. Mirë, por sigurisht edhe ne si drejtoria e kulturës, konkretisht si sektori i kulturës, si bëjmë gjitha lehtësimet për prova. Afati fundit është me 9 tetor, ditë shtun kur do të filloj audicioni këtu, do të jetë afati fundit i paraqitjes, ndërsa audicioni do të filloj me 9 tetor, në orën 11 në Galerinë e Arteve, në mungesë hapësirave tjera, dhe më pastaj do të jenë varësisht prova do të caktohen duke respektuar edhe ardhen e kandidatëve nga qytetet tjera, po edhe natyrisht edhe rrethonat anti-Covid. Përgjegjësi Pajaziti tha se është paraqitur që të marrin pjesë 16 kandidatë pjesëmarrës, të cilët do të zgjedhen në audicione. Prafërsisht numri pjesëmarrëse nuk guxon të kalojë më shumë se 16. Kriteret janë prej moshës 16 vjeçare tutje, nuk ka kritere të veçanta, vetëm natyrisht që i shtruhen provave dhe audicionit tek ansambli dhe aty, si themi, mirët një dritë gjelbër se a do të jenë pjesë e ansamblit. Fatmirësisht tash janë lehtësuar disa gjëra edhe elektronike, edhe shumica e aplikuesve aplikojnë drejt për drejt te drejtori artistik përmes audio fileve, të cilat kushtimisht një farë lloj testi fillestar i bëhet edhe pa ardhur kandidatja. Dhe nëse aty kalon atë pjesë, mas andaj e fillojnë takimit, fillojnë provat dhe fillojnë provat thjesht ndoshta jo më shumë se 2 ose 3 kandidate gjatë një prove. Festivali Kosovare Këndon tradicionalisht është bajtur në teatrin e qytetit Adriana, ndërsa për këtë vit ende është në pikpyetje varësisht nga gjendja me pandeminë. Thënë drejtë nuk kemi ngutur për shkak që siç e dini edhe ju, pak a shumë masat disa herë janë ndryruar ose janë sjellur të reja. Tash veç jemi në fillim të muajit tetor dhe kemi kohë, si themi, se festivali do të mbahet 28 nëntor në kuadër të vigjilës së ditës së flamurit kombëtar, që po vjen më shumë se një muaj, e deri atëherë mund ndryshoj shumë rrethona. Mendoj që si alternativë do të jetë Teatri Adriana si zakonisht. Vitin e kaluar kemi muajt vetëm online. E shpresoj që nëse lirohen pak masat, do të ftojmë edhe publik për shkak që festivali po i dedikohet publikut e konkretisht nostalgjikëve të muzikës së mirëfillt popullore. Në festivalin Kosovare Këndon do të shpërndahen tre çmime të vendeve të para dhe çmimi special çmimin në Gjmije Pagarusha.